Mos harrojmë Murgun Savonarola, që ka qenë në fund shekullit 15, të njëjtën gjë bëri që nuk duhet arti, nuk duhet të jetë të ekzistojë, do të thonë, e kishte më sakt për një sinjë shenjë revolte ndaj kishës, ndaj luksit të kishës dhe për ta dëmtuar këtë luks, këtë lloj degenerimi të religjionit, dëmtuan vepra të pamarshme, domethënë nuk dihet se sa vepra kanë dëmtuar të rilindjes italiane. Tani shumë mirë e bën dhe unë mendoj që ka qenë një nga gjestet më të mira që ka bërë drejtësia në atë kohë duke djegur në turrën e Druve. Nuk po them që këto vajza duhet ndjekur në turrën e Druve sepse nuk na lejon as ligji, as ligji evropian, por që është një lloj revolti që unë personalisht nuk e mbaj dot. Jo, ashtu është, nuk mund të dëmtohet kur arti, nuk mund të tentohet të dëmtohet sepse sigurisht ato nuk e arritën dot qëllimin, aq më tepër që vepra të tilla të ralla janë të mbrojtura në një mënyrë shumë rigoroze.